shi racën, vëllai, ta shi familjen, ta shi rap në pjell. Pjell rap zhbur se ke qi gocën e tezës se të shiva rap. Dil jashtë. Dil jashtë. O i digjeneruar. O i digjeneruar ka Unë mund të jem i digjeneruar, mund të jem si ti, po se O njeri si ty si jam, që ke shi gocën e tezës. Nuk jam si ty. Ti je më i digjeneruari që ka trojet shqiptare. Hajde në Shqipëri të qifsha robt, hajde. Hajde të e, më vdek familja, Guç ka qi gocën e tezës, për Nuk kokë ishte familja. lajmi i vërtet ai. Po më vdek familja, po pse nuk vjen në Shqipëri mër Guç? Ka qi gocën e tezës, ja ka qi motrën, o valla. A ku të qa pjell motre njeri, unë ja shi rëp në pjell aty. Vetë se ka bë këtë gjë, unë Ka e shoh. qenë, nuk e ka bërë atë gjë, ka qenë lajm falso nga ndonjëri me AI. Po, bablok, po mirë, po pse ka ik nga Shqipëria? Pse nuk pse rrijeni? Ka qenë lajm që dikush e bëri këtu edhe e postoi. Po bishe, unë po të them i ka fut karin, ti vazhdon muhabetin. Unë po të them i ka fut karin, o bishe. E tërbove, thot, pa e tërbova pra, se më çau karin. Më kishte radhe çik fama, tani e ngrejta. Jo, koza, man, je gabim vëlla. A di ç'a mboni? Je gabim. O vlla, më hoqi nga live-i, duke më ofendu. Unë ty nuk të heqi kur nga live-i, vetëm po më shave të heq. Po me të heq unë ty nga live-i, si legen, unë nuk të heq ty. Unë e prisha lojen sot. Prej teje nuk loza me burrën e ujë që kam 2 ditë, 3 ditë që e kam organizu, dhe të nejt aty mos me të prish shefin. Nuk t'ika nga loja, se më theti dhe i loj, dhe i loj, dhe i loj, dhe i loj. Por mos me ik tani, me dalun indiferent ndaj teje, me tënë o Guço ika, dhe me ti Po kështu. jo me i hap namin lungos qas me O dak, ja, unë po, o vlla, ja ka fut karin pjell o Po zemra ai vllajt, iku, më o rëfsh. kozak, vetëm se iku nga loja tani t'i hapësh namin tjetrit për gocën e Po vlla, tezës. po e ka bë zemra atë, e ka bërë. Ja të vi këtu t'ja them Nuk me është qetësi. hasmëri ashtu kozak. Po jam po e thras këtu t'ja them me qetësi, jo, nuk e shaj, mo nuk e bëj. Tani Mos kështu. beso, mos beso muhabetet e Po Lungo, internetit, nuk je du me të gabim. shaj, 1 minutë, nuk du me të shaj. Shaje, Vetëm bon, shaje, nuk shaje, shaj, mos shaje. unë, o shok, unë ty Ore, them respektu. shaje, ore, shaje, unë Ora, të atë shaj. njofta unë me Semi Shaj. Dubai që të bëna me lek. Atë njofta unë me Semi Ti Dubai. je mësuar, ti je mësuar të shaj njerëzit. eh. Jo, ma nuk shaj, pse më ofendove ti mu? Unë duke të respektu të kam net atë natë, gjithë natën të live, duke të Ua, mbrojt. familja, O, o kozak, ofendim, Mirë, mirë, ofendim, do ta- ofendim, ofendim. Po qa do më bësh ti do më hash karin në Lungo? Tani po provon me i rënë qafë kokë kozak. E rëft edhe në i gangster, Goca, ma kish rrujt karin. jam gangster vlla. A, da, do me të një fjalë tjetër. Lejo çka fon njerëzit është mashtrim o kozak. Ha. Pse i ka shumë nga live-i, kur? Mirë, 1 minutë. O vllaj, natën. Tani, E, 1 minutë, pse më ofendove kur unë ty s'kam ofendu në herë, as kam heq në herë si qenë, pse i kash? unë të bëj një pyetje ty, unë bëj një pyetje. Jo, jo, nuk du pyetje. Ke pse rënë i- njëherë në hund të lesh, ke rënë njëherë ti e vlla? Kam ra në num lesh, më kanë hërë dhe karin unë lesha. Kam ra, më Nuk hëngri ke dhe rënë në karin. hund lesh. Tu po O, ja flet Se shi me rëp mua me do lesh e pjesë pa në lesh. lesh. Tu po flet për Fabio Unë do pjesë në hund lesh Jo, me jo, për mua, Fabio jo nuk kam mua. byra zero, në gjë, në gjë. Unë ja shi rëp me hund me lesh ti këtë, a hund pa lesh. Ja shi motrën, ja shku Aty, leshin. aty foli Ja për shkërdhej Fabio Dush, motrën. ore. Mos, Angel. kozak, se te video nuk the atë gjë, vlla, the ju hang shaken. Po, pra, po, Tani po po. fo ju qere. Po, kur të kapin ty, ke Ure, për ta vlla, parë, tani se qa halli kanë jot. për të bërë. Unë Kur të të bëj një kapesh ti e Kujt Guço. i bësh? Guço, kur të kapesh ti edhe ti do të rash. Po u kape. Si që që u kapa unë. Guçi apo unë? 24 Guçi Guçi, apo unë? Guçi, Guçi, Guçi. Unë jam O, në Guçi. qarkullim 24 orë, vlla. Në gjë, ti kur ta hash, po u kape peng. Gjë sekond, po u Në kape peng. qarkullim Po u 24 kape peng ti o Guçi, a di se çka ke me heq. Hajde ty të çoj unë te ca gangsterra të marrin peng. Hajde ti them unë ca njerëz të të marrin peng. Po ti nuk i thu tong shakarin, po i thu nxirre karin ta ha dhe i thua ka mundësi ti futem dhe boleve Po për ai shplarin. ka kozak. Ah, o Guç, Po po u kozak, kape mos peng, harro kap. chill nuk e shar kozak. Chill nuk Or e ja, ke or rënë kam e qafë. shajt deri kur edhe nga varri kam për t'ja shi motrën të shajt. Kush më ka shajt? Edhe ky e bëni veten se më ka shajt ky mu i pari, Po, se kam se shajt. Tiku nga loja, tiku nga loja e shave nga. Jo, jo, më ka shajt, më ka shajt kur kishte pi ky para një 3-4 jave. Ma men mirë ky. Për zotin kozak, mos. Po rri bëjmë në një lojën me qetësi, mos. Ti je i fortë, më, e marr vesh. A je i forti? Mirë. Unë s'jam i fortë. Aman mos më bë presion se Vazhdo ti E, shaj. Aman, aman mos më bë presion se më ndriqen leqet e karit më ndridhen kur më bëjnë presion. Ure ti nga shtëpia del valla vetëm ti jam kurioz. Kur rëp te motra ku të çohet kari ty? Na dhijas jam. Del, del, e ta thon Alex, del me Alex Vipën. e. Në mes të Ure allijës si vetëm ti ke. del ti. Por tash ku Nga çohet zona- kari nga ti për zonat ditë e vetëm tona- jam. Nga, nga zonat e tona. Di në mes ore. Tiranës thot ky Bruno, më Ore, rëp Lumo, shishe ku e ke nga- Bruno. nga zonat e Rastisht e tona, kam taku dhe ore, Bruno dhe mafien, del, tek del. pull mes Tiranës, dhe story tu i hull në çast. Nga zonat e Ure të tona. bëj një del. pyetje unë. Po, po pse shan njerëzit nga familja që nuk të shajnë ty? Pse i shan? Po ti pse më ke shajt mu? Ke pi rakiti? Ore, po, kam pirë. Pive ti atë ditë, na shave ti tani të pim dhe ne Edhe çojmë dhe ne ty. A të bëjna një me një, a pive ti na shave ne. Tani kam pirë unë sot. Unë s'kam pirë. Nuk kam shar kur nga familja ime. Mirë, po të- me që të shajt, të kërkoj falje. Qa do më thënë, më falë. Jo për frikë, Po si fal, po unë s'jam kalama kërkosh ti falja. po më plasi kari pastaj, po s'pranove Qa mërloj, faljen, më lolo, plasi kari. Po s'pranove faljen, më rruhet kari, më plasi kari. Do me të shajt dhe herë, me që s'pranove faljen. Të shaj prapë. Fal, valla, fal sa E duhet. po, ti e meriton me të shaj. Qa me të thënë? Me që s'më fal, më plasi Shaj kari. sa duhet. Me që s'po më fal, po të fuzej të shame prapë pra. Është i mirë kozi, është i mirë kocakur. Është i mirë. Do të hash i diti lungo. Ja bismillah. Do të hash. Pse s'vjen në Shqipëri? S'ta mba bytha. Po pse po e? Po mirë. Unë vi kur të më doj qefi që ne të mes Tiranës. S'ke, s'ke bolet vishti. Mu në mes Tiranës, i dëgjoj mua, mes Tiranës. Nuk je nga ata Mu aty burra. ku je ti, mu te lagja ku je ti. Nuk je nga ata burra. Po, qa shtypa këtu pa dash. Mendova se ky Behar do ishte paqe këtu në këtë platformën e TikTokut, po dikush do e haje, dikush ka për ta ngrënë keq këtë Beharit. Këtë Beharit njerëz ja jap me fakte, me garanci, dikush ka për ta ngrënë Ama keq. pa dash i mesazh. O, pa bloka mos shkruani nëpër Instagram. se hyna pa Këtë dash. Behar dikush do e haje keq. Do ta haje kush në njoni, po do ta hajnë. Ja Do bën ta hajnë shumë shumë njerëz. shkarje, shumë Do nuk e ta di. hajnë, do ta hajnë rëpt. Do ta hajnë karin. Dikush ka për ta ngrënë keq këtë Beharit. rë. Unë, unë, ej, e, o Guç, vetëm Beharit bëhen pisliqe, ta kesh nga murë. Në dimër mos e harruj karin. Rri qet, s'bo kurrgjë. Në Behar ruaj. Behar zotin, dikush ka për ta ngrënë keq, vlla. Shumë sharje të rënda ishin ato që bëre, po zakër. Ja shi motrën për sharje, o Guç, shaj prapë s'ma kari. I kam dy çuna, njoni nga këta ka me më marr hakun. rë. Dy çuna, katër nipa. E di, Jo nipa kështu, nipa kot, çuna motre. e di e kozak, po mund të jetë ndonjëri që ka shtat çuna edhe arrit me mjekra, vlla. E, po ata që kam unë s'kan fëmijë fare, vari kari. Atyre s'ka askush që ja merr hakun. Dy kalamaj kam o Guç, dy çuna, dy Është një tjetër kam. kozak me lën Dy hasmëria çuna i kalamaj. kam rëp, murre me dy kalamaj, kam dy kalamaj, kam dy çuna. Ja shin motrën për murë. E di vlla, po nuk është jeta ajo me i lën hasmëri e Vladit, vlla. E, po tani jeta këto është kështu, Vla, është e jeta është Vladit sprov. është mirë me i lënë ndonjë pasuri, ndonjë Guç, darkë. jeta është sprov. Jeta është sprov. Nuk të jemi të përhershëm. Jeta sprov. Guç do vdesim i ditë. Asi gjë s'kena me marrë me vete, Guç. Po a mirë kozak Kam qef pastaj. me të pa Guç në botën tjetër, me të pa aty. Se në këtë botë s'ma hamina se do shifnë. Unë edhe ti. Në këtë botë jo, ore. Po s'kemi ndonjë problem, ne kemi Jo, jo, problem s'kena, po them me u pa kështu. Do zoti shifna në botën tjetër pa blokër. Tu ne tani me një cep të dy. Aktiv jam, vlla, 24 orë në qarkullim, edhe klube dal natën vetëm. Edhe unë vetëm jam, në çdo ditë jam. Nëna motrë thot, Hajde se u bloku, ngrit live i bëjmë një lojë, hajde, hajde. Hajde se u ngrit live. po kush i shajti njerëz të Fabiot, më ta qift Fabio Dushku motrën ti që komentove. Unë Fabion e kam byra zero, pidh motre. Ashtu u dukin çik kozak. Jo, jo, se. Ma, ma kanë bërë, edhe më kanë lejuar, më kanë lishuar, e pastaj the ju kam të qerë. Jo, jo, ka pas kardera, thash, i kanë lëshu, kurse unë s'ju kam bë gjë, o bablo. Jo, më kanë kap the, edhe më kanë lëshuar, edhe prap si prap u kam thënë ju qerë. Jo, jo, si kam, si kam Ju të qerë, nuk e di, vlla, ishin 1000 veta, unë kështu dëgjova, ene, tjerë Jo, jo, je tu bë intrig, bablo, ti se nuk e Po, ngjova. ç'le të tërë keni thuar, kyç intrig, kyç intrig, po. Unë Fabion nuk e quaj, Okej, unë okay, Fabion se e kam quaj. me incizimin e nxjerrim po të do ta dëgjosh me incizim. Jo, jo, po, nxirre. Okej, hajde se postojmë atë. Po. Unë Fabion e kam shok, edhe mik, edhe kur i them dikujt Enzo, what's shok e good, mik, bro? Thank you for joining my live, bro. Bless, Enzo. ti ruhu për vete o guçër. Për çfarë, vlla? Unë s'kam as mëri aq feo si. O, kujton ti se s'ke rëp, të hasmi të ven gjumë, ta kesh nga ky pjesëme. O vlla, unë vetëm Hasmit, unë problemet ngjoje këtu, kisha ishte po ta me shokët them, e unë po ta vjetër, them, problemet unë hasmit e mi i kam vënë krejt në gjumë. Nuk kam as i hasëm zgjut, janë krejt u flejt. Ke vënë Kur t'ju ti dali hasmi. gjumi, Po do t'ju qafë- dali me pa taksi. Dale, E di dale. çfarë do të thot pa taksi. Hiqani, hiqani pak të save-mi Kozakut, ja shikojmë çik sy. Po çuna, gjuni në një gjë, ja tregoj unë një gjë. Gjuni gjë nga Kozaku njerëz, ja shikojmë çik sy. Po thot që ka heq hasmat i kanë gjumë ky. Unë i kam hasmit, i kam vënë në gjumë, bablok. Por S'ma se lën po flen, hasmit. po flen gjumin e lehtë se e din që si e dëmshëm. Ah, i kam lënë në gjumë, i kam lënë në gjumë. Po hajde një çik, dale të shikojmë. Ti ru, ti ki menin. Dru e mund. Po ti ke, a ke problem më shok, edhe ti ke shajt njerëz të bë. O Kozak, e di qysh jam tani në këtë gjendje apo? E di si i kam 7 rrët e shtëpisë. I palosi do. E, Pa, po pa, të erdhën pa, ta pa. tregoj unë ty ashtë qen edhe teq. Këtë moment që jam tani i Mos u shtatë, di si i bëfsh, palosi. mos u bëfsh, o vlla im, mos u bëfsh për objektiv, se po u bone nuk shpëton dot. Objektiv, o kam qenë unë Objektivi objektiv miletit. në këtë platformë. Unë i kam një 3-4 objektivat mi. Po, Edhe prit, unë po them një gjë, o kam qenë unë objektiv në këtë platformë e tek buk. po ti e ke kërku vet o, objektivin. Dale një çik, dale pak, dale. Se ti desh e thua më falë se të shava nga rob të isha i deu. Po, po, ja ku e kam pirën këtu. unë. Alright, Alright. nice. Tani di një gjë, është njeri që njoh unë, që thot, ore vlla, mirë ishe i deur, po sikur kam qef t'jape një hu me këtë demen tënde që ke, sikur ta kujtosh një çik, ta mbash mend. Po mirë, po e pati Edhe shansin me edhe çka rastin. po edhe shikoj radhën. unë, koza, ti nuk i ke kockat për hu, vlla. Kockat e tua s'mbajnë dot hurin, vlla, ta them unë falas. Nuk po të shaj, nuk po të injoroj, vetëm po të them vërtetën. Po ti e ma huni në shok? Jo mbaj hurin, vlla, po jam i gatshëm, vlla. Ka rrit jeta me vujtje mua. Po edhe unë kam si se ma kam unë druni, po ku ka njeri, po, po të erdhi druni me hangër ke për ta majtër, s'ke ku shkon. Ku? Okej, bro, ruhu se mundovi 2, 3. Nënë e motër, nu nuk, or ti shoku, po qa me urujtu? Mundovi Po pengmarrje bishe, 2, ngjoj sekond, pengmarrje 3. unë nuk merrem as me intriga, as me dallavere, as i bikujt në qafë, as ngacmoj njeri, as bë. Kush më ngacmon, e kush më mbjen qafë, kush më ul me rëp shtëpi, kush më shan, po nuk e lej më dhe unë as i gjë mangët. Pidh cëmës. Okej, vlla. Unë një gjë Aman, kam vënë, dikujt. unë një gjë kam vënë re. Unë jam rrit sistemit burgjeve, jam rrit jashtë shtetit. Po një gjë kam kuptuar nga ky platform, kozak. O kam një thisë kozak, po e di sa të fuqishëm që janë. E me qa ka ndodh këto herët e fundit, vlla, janë mërzit një çik. Ashtë Ishini këta që komentojnë kështu emra o çuna, nxirrini jashtë, bllokojini të gjithë. Është mërzit, ai shumë ai fisi që kam ata kushërin, daj, janë mërzit ai Po shumë. pse që po këta sulmojnë. tonët a nuk janë mërzita? Edhe ata sikur fan, nuk është mirë me ndjek sherre, fan. E di ç'am fan mua, koza. Hmm. Nuk është mirë me ndjek sherre, fan. Ne jemi tipa që kemi qef me ul në tavolinë. Se ti nipçe më fan, ke vuajt shumë në përburgjeve, sikur si e mësuar me traditat e tavolinave. E sikur duan të mulin tavolina me ata e din që unë i kam mbyll sherret, se unë kam kërkuar ndjejs, isha pa qef, ndroj jetë babaj, po ata sikur kanë këmbgul me mul me një 2-3 veta. kupto pak mirë, po ta them e nuk e përmend me këtë muhabet. Ata kam këmbgul, kam me një tjetër, janë kam sa nga dy anët i kam. E kam parë sa gjëra kohës të fundit jam mërzit aq shumë, edhe janë kënaqur se i kam mbyll telashet, kam kërkuar ndjesë. Po ata kam këmbgul që nja 2-3 veta duhen të më ulin pak ballë për ballë me ata. Po them fisi se unë nuk jam rrit që njifja kush isha, nuk e dija që kisha çilkisha vërdallë. Unë vetëm dija këto dy, dija në një biçak, në një bris, në një gjë, nuk dija shumë. Po ata tani sikur janë fiksuar te nja 2-3 veta. E merrni pak këtë, mbajeni për mendim pak, për këtë Beharin inshallah. E ata duhen të më ulin ballë për ballë, më kanë thënë, sherri nuk është i mirë ni që të keqen xhaxhi njeri, kushëriri, kanë thënë nuk kemi qef sherre, ne kemi kaluar shumë vujtje, shumë fukalliqe. Kemi qenë fukare një jetë të tërë. Po dije një gjë, ne nja 2-3 veta kemi qef t'i ulim ballë për ballë teje, thanë. Gucci më thirrën. Se e ke merituar ve emrin, thanë. Edhe do të mësojmë pak me traditat e tavolinës tonë, se ti je rrit në jashtë shtetit, mërgimit, burgjeve, s'ke pat këto shanse e ne duam të më mësojmë, duam të më mësojmë me nja 2-3 veta që t'i di këto ue veprime për të ardhmen, që mbase bëhem edhe unë t'i jap trashëgimtarëve. E inshallah vlla po pres, nuk e di çil kanë zgjedhur. Po kam qef t'i mësoj traditat dhe unë vlla. Se në fund ditës shqiptar jemi kazën. Edhe unë kam sa rrenja shumë të thella në këtë dynja. Po kismet. Me ndihmën e Zotit, po. Se kjo jetë kështu është që. Moderatora, hiqini këta kështu më që bëjnë komente pa lidhje. Bllokoj se s'kam nevojë fare as t'i kem këta njerëz. Po ti the për dy fëmijët vlla nuk është mirë me i lënë telasheve fëmijëve. Sidomos me u acaru nga ana e internetit me njëri tjetrin. Nuk janë të mira. Bë moderator t'i pastroj. Nëse po po i këtë marr antiplumin unë vlla, se mbase vinë provojnë të më gjuajnë, më lëndojnë një herë, pastaj para se të marrin peng se. Më futen paranoja tani e pastaj. Ta vesh antiplumin unë apo mos ta vesh? Rob, me ra në njonit në qafë edhe peng të marrin në Guça, e di këtë jo. Po më thon kush ot kozak je i zoti, po më thon ta them këtë gjë, je i zoti, leri pasuri, jo asmëri. Të Unë them. s'e kam qef hasmërinë, o vllai. Po më thon kush ot që leri pasuri çunave, ti kesh me jetë inshallah. Ore, se ti edhe ruaj- ty thuj kush është rujt Zoti familjen e faleminderit thuj po Jo me Jeta- hasmëri, leri me jo me pasuri. hasmëri, po tani me na ra kush në qafë më gush edhe ti të njëjtën gjë do bëj edhe kushva jote edhe çdo njeri që mund të ishte. Kam një orë me diamante, kozak. Imagjino e kisha fshehur tërë këto ora se dje që i kisha. Do të tregoj orën me diamant që kam. E thërrasin the granddaddy, kozak. Po ti sikur ishe cop cop për lek, ç'ne me E ti Rolex. dhe unë, vlla, po harrova që kisha kavanoz, vlla. Harrova dhe unë, vlla, se kalova, më vdiq babai, më gjuajtën me arma, më morën shtëpinë, më gjuajtën Mirë, mirë, mos i kujto vujtje, çka ke vujt, bablok, çka ke Ti, vujt. vlla, po edhe unë Janë njeri sprova jam. të Zotit. Depresiv, depresion, ankthe. Po prit, do ta tregoj, kam një orë me diamante, e di si është apo se. E thërrasin the granddaddy. Vetëm shkruajnë gybu sa bën çmim. E ta tregoj unë po është origjinale. Po mu qefin bëhet mor Guçër. S'ka nevojë me më pas Semi mu nga telefoni tjetër, mos e komento Semi me qenë këtu. Bëhet ca semër. Me kë është live Semi? Pse e shave lungo në pallosh? Po më qiti nga live më, të më digjeneru lungo. Pse e shava? Më nxorri nga live pra. Edhe shumë herë e, me, e ka krrujt bythën të më ngacmu. Unë futa të bë muhabet tamam. Ai më nxorri më sikur isha unë i cop legeni nga live. Po pse më çaj jam unë legen me më nxjerr lungo në atë lloj mënyre? Unë s'jam vari Carson. Po të kërkon lungo që të shaj, po më le të shaj, s'ka gjë. Se shaj unë më fort. E di si mund të shkonte Dernaros kjo vëlla. Ai ai o vaj me me 70 veta e ka marr live, unë e kam njoft me gjithë çunat. Edhe erdhi puna, tu më heq mu nga live kështu sikur jam unë i legen. Po unë mund prisha lojën veç për Gucci më rëpshi mos me mos me ika shumë nga live, sa kupton se ngjatë e Po keq. Kozak, Kozak i the fjalë të rënda vëlla se ti ku nga loja vëlla. Nuk hapen ato Po për. ba blok, po jo është se s'më nxjerr dot mu nga live për legen më Gucci, se normal që e shaj, kushdo qoftë që më nxjerr si Me legen. e shaj. shajt, me shajt nga po çfarë të ka bërë tezja e tij ty? Po jo më ka shajt mua ajo bish. Unë kështu e di o vllai. Po çfarë të ka Edhe bërë ai ka thënë tezja? gjona për mua vllai, live. Çfarë të ka bërë tezja Sa e tij? s'ka Po thënë o Kozak, ba blok, s'du t'i përsëris çka ka thënë. shikoj si kërcasin vëlla, vetëm shikoj si kërcasin diamant. Vallall qoftë burr. Më ka shajt dhe muaj nga familja shok sa Tani Kozak, kujto se ja kam harrua. e imagjino vëlla se di ero që i kisha me kavanos këto. ero. Po me, Javier, origjinale janë, mos janë falsor. unë me falsën, Pse ça, duket në një çudi? për zotin. Hape njëra të orën, afroje pak ta shikoj. S'guxoj vëlla se më bëni screen record e record. vëlla. Pa be më ça ora është? Do më i pa pa kërcitin. Po ça kërcitin më hape sa lek. Ça Shikoj ora? pak diamante, diamante. Po mi më po diamante, Shikoj mund çik, të jetë shikoj si edhe kërcasin dake. diamante. Mund të jetë edhe dake burr. Keni parë si kjo të daka ju? Ka daka, ça s'ka daka. Edhe nënë bab, veç nënë bab Jo, s'ka jo. daka. Kjo është ora e parë që kam pa. Hape, hape ta shohim. Po si s'ka daka, ça s'ka. Ça marke është ora, o vlla? Mos ki merak markën, vetëm shkruaj Granddaddy çmimi vëlla. 250 minimum. Mm. Edhe mund edhe mund të ketë bën një punë valla, se s'është çudi. Po këta që ma morën, imagjinoj sa e gjeta kush e kishte, vajta e morën mbrash. Për zotin çmenduri. Po mendoj me e ndru krah do. Gucci, po ti deri dje u qashe për lek më zemra vllai. Unë, mua Po edhe po, 20.000 euro që më gjyeti Sami, ja gjyeta mbrapsht. e gjytë mbrapsht gjithë lekët? Po qysh më mbyll akaunti i madh? E mirë se jemi tani të në të vërtetën, se Po ngjasi koza, për i qysh lëpien më se mbyll jemi, po akaunti i madh? se jemi ba blok të ka respektu ty shumë tani s'ke çfarë më Po thënë edhe përse. unë e respektova. Po po, po, respektove, po, po. Puna është që u Edhe zit unë në e punë. respektova, po. Pra po, po, u kapët në fund pra Gucci. S'duhet u kapshe me Semin. ti. Do Po ishte vlla, izju. nuk po them ndonjë gjë ne. Po unë s'mundem vlla. Isha pa qef, ishte vi, viti babait Rahmet, isha mërzitur. Mirë më Pastaj mirë unë se do njeriu unë gabon o dëgjoj vlla, se pak, dhe unë kam dëgjoj, kam dëgjoj, gabu. dëgjoj Po çik. paktën je Isha, koshient që e pranon të paktën. okay, e pranojmë këtë. Dhe isha nga ta e djem unë, kozak. Isha nga ta e djem. Unë vajta te Klevio kur bëra llafe me Samin që u mërzita. A Po. përmenda gjë unë kur isha live te Klevio 15.000 veta, 20.000 veta fare. Pse ke ardhur? Të tërë po foni, ka ndodhur ndonjë gjë. Jo i thash, vlla, vetëm doja të vizitoja e ikëm. Pastaj kur ktheva orën mbrapsht unë vlla, O Gucci, do të bëj një pyetje rë. ktheva orën Jo, mbrapsht. vetëm një minutë, do të bëj një pyetje. Po, në qoftë se do ti është, në qoftë se Mm. nuk është një pyetje e keqe, është se pyetje të keqe, se më rrot kari me të pyet. Po, e, po. e. Po jo, du me të pyet, po du të thush të vërtetën. Sa do më pyet? Arsyeja pse u solla ashtu me Semin. Kaq. Po Arsye. vlla, a e di pse? Të tham vërtetën. Sami ndenti me mua. Po. Ndenti Tani me ai të mua. respektoi. Më respektoj, më respektoj, po edhe unë a qasa diçka në ata tavolinë, se Sami s'do kishte ardhur afër meje, mos kisha qas në një gjë tek ajo tavolinë. Mhm. Po apo jo? Dakord me dakord. Unë qasa diçka shumë tek ajo tavolinë. Nejse tani, filluan këshilla, vlla. Unë i urrej këshillat. Një më dy këshilla e parë mos rrin telefon kur je me ne. O vlla, unë çdo postim që po bëja me Samin, 1.5 milion klikime brenda 24 orë. Qenë kozak. Florit Por ta Ballë, gëzosh mund bëhet qefi rëp ti inshallah të kesh. 100.000 copë si ato zemra vllajt. Unë s'jam xheloz. Okej. Tani Për mu vllai vetëm të qeshur. Tani e kozak thuaj Bela, këshilla, dëgjo po të flet Sami më thoshte ti mos rri në telefon Po mirë, si tani, jo tani gabim a shoku se ti jena bashkë në tavolinë të rrish në telefon ti vari O vlla, vajtëm, vajtëm diku neve ishte dhjetori i babait, më çoi te Burj Khalifa, unë kisha dhjetorin e babait vlla. Kam kaluar vetmi vlla, unë kur izolohem telefoni sikur ma heq mendjen nga mendimet e këqija. Po mirë, pse nuk ja thoje bacës ti? Ti thoje, o vllai, E di si është puna, unë jam i stresum, jam në hallet mia, nuk jam ajo tip, sidomos, sidomos afër vajzave. Nuk jam tip që duhet të shprehem afër vajzave. Edhe, po rrija në telefon, po postoja. Sa e postova unë brenda 2 orë vajti 600.000 klikime. Vajti brenda 600.000 klikime. Tani kur vajti 600.000 klikime, Filluan këta, ore mos rri në telefon shumë. Unë doja vetëm mos mendoja për babin Romet, paste po mendoja kisha maman vetëm mes mërgimit. Doja të ikja te mamaja. Po nuk dija qysh t'ju largohesha këtyreve, se unë i thash kur vajta atje, dua punë vlla, dua të punoj. Dua të jem busy. Po ça pune më kush tani ti te Semi, Semi bilioner, ça nuk e bëja dot vlla, më mirë e kisha të më thoshte Sami mua, o vlla ke rrogë 1000 euro, 2000 euro në muaj, jeto me kaq. Nuk e bëj dot vlla edhe më thoshte Sami thoshte Gyç sa lek duash i ke këtu merr ça duash. Më respektoi vlla faleminderit nuk ja harroj kurrë. Tani unë erdhi koha ora. Flasim realitetin vlla unë kisha tërë audiencën të tërë shqiptarët po përfitonin nga audienca ime. Po. Ora vlla unë jam rrit me ora vlla kam pat ora që fëmijë kam pat Rolexe që 16 15 vjeç mbaj Rolexe. Kam pat ora. Jam rrit rrugëve, vlla. Nuk më pëlqeu ai gjest, vlla. Mos loz me mua me se i thash, edhe e pyeta se ai është. Po, ora, të bat. Ajo video Fjala nuk më pëlqeu. Le, le, ndrojmë, ndrojmë temë, le, kot më kot pyeta. Po e hapë muhabetin, vlla. Po jo më thash Semi të ka nimu, a kupton? Nuk thash nuk thash muhabet. Unë unë ja pra. Nuk ka muhabete të tjera, a kupton thjesht thash. Edhe unë ja gjuajta mbrapsht 20 luana m'u mbyll akaunti më. Po mirë ai s'ti ka gjujt me ja kthy mbrapsht apo se ai ka gjujt Nuk ka gjujt me gjujt mbrapsht. Po, po unë mërzita e u largova, po e ktheva dhe orën mbrapsht ika. Kur ika më tha, qifsha baban e vdekur. Po mirë tani se nerva e sipër se edhe ti gabove edhe tani iku ai muhabet. Po ça gabova unë, se u largova e Po tani e ofendove edhe ti e gush se nuk tha ai kot nga ai po ti ishte ashtu ai të ndihmoi. Po mirë me e lën këtë muhabet. E lem, e lem këtë muhabet, bëjmë një muhabet tjetër. Unë po e them, tek unë erdhën për interes audiencë. That's it. E, unë kam një lloj personalitet, vlla, më vijnë sa mendime ndonjëherë. Po një gjë po mësoj që mos t'i shpreh mendimet më. E di një gjë, jam më i gatshëm fizikisht, mentalisht. E di që më kanë dalë shumë disfate, po do i kaloj me ngadal ngadal. Ruhuni. Se i pa pjesë, e di si fishkullen robt, janë mendime që vetëm të bllokojnë mendjen. Vlla. Bllokojnë trurin, nuk e di çka kam. Që ka tu i bë, i, i pas ka ble Semi makinë këtij Klevisit. Po s'ka patent mër bac. Aman, sqaro pak me A do vish, ej, me, me Zion, si i ke punët? Sqaro pak se e shave keq. Po ik ma iqa këtë për dil jashtë ime, po se s'vi ma me moti. O Zio, rëp që ku që ka Zio, a do vish live? Par zotin a do vish live? Klevis Çela, unë menoj që Semi po ja bleu makinën, apo jo, po ja bleu, ai ja ka ble, po kur ti vi domethënë, për punën e targave do kisha shumë dëshirë, të kishte një targë që të kishte lidhje me shtata, ajo do ishte legjenda, kam maru punën. Ça ke maru punë ti, pa hajde live aty, më baba blok, ku maro punë ti, ti Tënë jetën ke qenë fort së rëpt. A kupton ke qenë shumë fort. Po tani je shumë më shumë më fort rëpt. Sepse i ke lënë shumë gjona rëpt. Ja, sekond. E ke këtu. Problemi ti. Na merre pak këtë edhe mbylle, mbylle pak derën. Lemi pak aty. Dakor, mbylle derën. Do t'i blej makinë Klevisit. Po të shan Gucci. Nuk sha Gucci, jërë. O Alex, a e tu ardhë live, më? Futu pak live, o zio, që ku erdhi karderri, rëp të motra. Na i që kërkesën, rë. Erdhi karderri i Kuksit nanë motër, që ky Alex, rë. Alex ne kena byra zero. S'ka lek, kush nuk ka lek? S'ka lek, kush nuk ka lek, më ti ke lek, rëp. Nuk du me të bo reklam, se ti tën jetën ke më rëp shpje këtë muhabet, zi qa isha të bo i dije i muhabet. Do ta përmend emrin privat, po më për kokë familjes po s'ta fota në grup e po nuk i kam thënë këto fjalë. Ra muhabeti jot. Më rëp shpje, në privat. Edhe kam për ta fut në privat. Edhe ra muhabeti lekëve. O bishe, ti ke pas lek tën jetën. Tën jetën ke pas lek. Po, normale ke los bixhoze gjona shifra të mëdhaja tu lënë e tu bo, kurse tani këto kohët e fundit që nuk los më bixhoz, prandaj them je më fort se kurrë, se ti tën jetën tate fort ke qenë rob. Pse me than kot që Aleksi ka pas lek gjithë jetën o bish, me rob shpije, jo jo me i bo qefin, më vdek familja, për kokë çunit. Or dje kam qenë tu e bo këtë muhabet. Biles kam për ta fut në grup atë personin. E po po robt e shpisë. Sepse tani ti ke ke bë lek shumë sepse nuk e loz më. Prandaj ke bë lek shumë. Se ti lek ke pas gjithmonë, po s'i ke majt. Ça thua bish? Lekët që ka lon ai bixhoz u mbledh. Tan Shqipëria nuk nuk i mbledh dot. I çmenëm ai. Robt është edhe zemër mirë më vdek familja Aleksi shoku mirë të nimon rob.